Ja ejuhel muzzemmil, qumil lejle illa qalila, nisfahu ew inqus minhu qalila. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد Falënderimi i takon Allahut Azza wa Jall. Atë e falënderojmë prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet ia dërgojna Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe krejt muslimanëve që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur musliman, Allahu i Madhërishëm e ka zbritur, e ka pru për neve një fe, ajo është feja islame, dini islam, që nëse njeriu don me pas si një jetë të mirë, por një, njëherit në këtë dunjo dhe një jetë të mirë në ahiret, në botën tjetër, atje në xhennet, e pason e ndjek këtë fe. Allahu Azza wa Jall është i kënaqur që neve na zgjodhi Islamin për fe. Allahu Azza wa Jall këtë din e ka zbritur. Këtë Kur'an e ka pru. Edhe këtë sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirëpo Allahu Azza wa Jall ka marrë në dorë çështjen që ne do ta ruajmë atë. Nuk ja ka lon në dorë sikurse ja ka lon atyre umeteve të mëhershëm, e të cilët pastaj e devijuan atë që e zbriti Allahu Azza wa Jall. Ndërsa Kur'anin, këtë din, Allahu Azza wa Jall e ka marrë në dorë që mos me deviju njerëzit. Edhe nëse del një grup të cilët devijojnë, prap janë një grup të cilët janë mu në atë që e ka kërku Allahu dhe pejgamberi alejhi as-salatu wassalam. Mirëpo Allahu azza wa jall se si cilën metodë përmes kujt e run këtë traditë pejgamberit, këtë din të Allahut, përmes kujt kanë e bëri që m'i rujt kufijtë e fesë. Që nëse del pastaj një grup, një njeri ose grup njerëzish, të cilët janë të devijuar, e që këta me dal, m'i rregullu, m'i thonë që jo nuk është bash qishtu. Nëse dalin disa njerëz që i bëjnë senet e ndaluara të lejuara dhe të lejuara të ndaluara, janë disa njerëz që ju tregojnë që jo, jo nuk është bash qishtu. Pra Allahu Azza wa Jall i bëri disa njerëz me i rujt kufijtë e fesë. E kush janë këta njerëz? Këta njerëz janë dijetarët. Këta njerëz janë njerëzit e dijes, ata që Allahu i bëri me i rujt kufijtë e fesë, që përmes tyre me rujt dinin komplet. Kështu e përmeni pejgamberi alejhi as-salatu wasallam. Një hadith që e ka sjellë Imam Bezari, El Bejhakiu dhe disa të tjerë, dhe hadithi ky Si Imam Ahmedi ka thonë është i vërtetë, Imam Hakimi ka thonë është i vërtetë, Dhehebiu është pajtu me saktësinë e tij. Ndërsa thot në këtë hadith, thot pejgamberi alayhis salam, "Yahmilu hadha al-ilm min kulli khalafin uduluh." Këtë fe do ta bartin brez pas brezi njerëzit më të mirët. Njerëzit më të drejtit do ta bartin dijetarët. Pra e tregoi pejgamberi alayhi salatu wasallam që këtë fe me bart, ashtu qysh është ardhur prej Allahut dhe pejgamberit, gjeneratë pas gjenerate do të jenë dijetarët. Dhe i emëroi pejgamberi alayhi salatu wasallam dijetarët si njerëzit e drejtë. I emëroi si njerëzit më të drejtët dhe më të mirët. E çfarë bëjnë tjetër? Tha pejgamberi alayhi salam, "Yanfuna anhu tahrif al-ghalin." I hekin disa teprime këta njerëzit më të drejtit, dijetarët, ia hekin disa teprime që disa njerëz i futin në fe. E ato lloj teprime, s'i ka pos, s'i ka thonë Allahu, s'i ka zbrit pejgamberi, s'i kanë pos ato gjeneratat e para, Këta dalin dijetarët edhe kësi lloj teprimesh që ja bin n'fe, ata ja hekin prej fejes dhe i thujnë, s'është kjo prej fejes. S'ka nevojë, s'ka nevojë mu tepru çështja, pastaj edhe në sendet çka nuk janë. E çka bojnë tjetër, tha? Tha pejgamberi alejhi selam, ue intihalil mubtilin. Edhe disa njerëz kur shpifin krejt diçka, ose shpifin, ose shpikin diçka të re në fe, dhe i thrasin njerëzit dhe ju thujnë njerëzve se kjo është prej fesë. Këto duhet me vepru, se kjo është prej fejes. Mirëpo kush janë ata që ju tregojnë njerëzve, që kjo nuk është prej fejes, se këto s'është në fenë tonë kjo, ata tha pejgamberi alejhi salatu selam, janë njerëzit më të drejtit, e ata janë njerëzit e dijes. E çfarë bëjnë tjetër? Tha ata edhe i mbrojnë njerëzit ve te'wil el xhahilin, edhe kur i bojnë disa interpretime, edhe disa zbërthime, që ato zbërthime i bojnë një grup injorantësh. E kush del dhe i tregon se këto zbërthime çka janë bo, si të Kur'anit dhe të sunetit pejgamberit alejhi salatu selam nuk janë të vërteta, tha pejgamberi në këtë hadith, dalin njerëzit më të drejtit, dalin dijetarët. A po e vëreni se sa vlerë i tha i dha Allahu Azza wa Jall përmes pejgamberit thëm njerëzve të dijes. Njerëzve të dijes që i quajti njerëzit më të drejtit, që vijnë gjeneratë pas gjenerate i quajti njerëzit e dijes, edhe i bëri këta shkak me i rujt kufit, me i rujt kufit e fesë. Po e bi një shembull në hadith që është ardhur në dy sahih, në Buhari Muslim edhe në vende koleksione të tjera të haditheve. Një hadith që sigurisht e keni ndëgju, po e bi unë për shkakun që po më vjen për temën. Vjen prej Ebi Seidin el-Khudriut radiallahu anhu. Ai thotë se na tregoi një ditë pejgamberi alayhi salatu wasallam për një njeri i cili njeri në fakt ishte kriminel. Ishte vrasës dhe lehtë për të ishte me derdh gjak njeriu. Edhe kishte mbyt njerëz ai veç vet, kishte mbytur njerëz aq shumë sa që kalonte numri i njerëzve që kishte mbytur në 99 njerëz. Por i mbyti krejt gjithë ata që ka është thonë në hadith e ka thonë pejgamberi selam vrasësi është në zjarmin e xhehenemit. Është i kërcënuar, e që dikush ka bo komente që nuk është të sakta, por ka bo dikush komente që ai që është vrasës, ai mbetet në zjarmin e xhehenemit, s'del kurrë. Nuk është e sakta, por ka që ka shumë kanë shku për vrasjen. Ndërsa, tregon pejgamberi për këtë njeri, i mbyti 99. E kur i mbyti, Iu ngjall ndjenja e besimit në tru, edhe ja nis tha, mos ka naj njeri të dijes që ma spjegon çështjen ta ves, pra kërkoj me lyp një njeri të dijes, që ta pys për hallin tem se që tash mu ka kthjell truri mu e i mbyta 99 njerëz. Edhe e qua, e dërgun atë tek një ibadetxhi. Rahin i kanë thonë, tek një ibadetxhi, por nuk e qua, nuk e dërgun bash tek njeriu i dijes. Se dallon ibadetxhi edhe njeri i dijes, dallojnë. Edhe e çun tek ibadetxhiu. Kur i tha, o ti njeri i mirë, ky vrasësi, tha o njeri i mirë, jam ardhë, kam marrë udhë, rrugë të gjatë për me ardhë te ti me të pytë. A ka bre naj lloj pendimi për mua, se i kam mbytur 99 njerëz. Mirëpo ibadetxhiu, ai e llogariti me ibadetin e vet. Ai s'kishte siguri që vazhdimisht veç në ibadet rrike s'kishte siguri, e po don me të dhonë ty siguri që 99 njerëz i ke mbyt. Çfarë mër tha? Çfarë shpëtimi për ty? Ti paske mbyt 99 njerëz, nuk ka shpëtim për ty. Edhe ky u nervozu pse ia dha këtë përgjigje. Tha meqë s'paska shpëtim për mu, tha edhe ty po të rahatoj. Edhe atë e mbyti. Por prap ajo ndjenja e besimit në zemrën e tij. Edhe tha dërgonëm lypke njerëz ku ka naj njeri të dijes, përnime të dijes, ta pys. Edhe i thanë, a n'dash me shku, për te njeri i dijes që përnime t'i sqaron sendet, mori udhëtim për dije që kë. Mori udhëtim për dije. Sa e ka vlerësu Allahu veç rrugën tënde me marrë për, një, për dije. Sa që është në hadith tjetër, te kjo hadithi po e nali pak, është në hadith tjetër që nëse e merr një rrugë, del prej shpisë tënde, me shku me pyt një dijetar, një hoxhë, një alim, një që i mëson njerëzit, veç kur ta merr shpi, e, prej shpisë tënde, e merr rrugën për me shku te ai hoxha, te ai dijetari, Tha pejgamberi alejhi salatu selam, meleket i ndalin dhe t'i shtrojnë flatrat e tua pse je tu shku me marrë dije. Kthehemi te hadithi që jemi tu fol, te ngjarja. Pastaj tha çonëm edhe e dërgun, që atje është një i dijes i dijes. Kur shkoi atje, i tha o ti njeri i dijes. O ti dijetar, unë thot i pata mbyt 99. Por tash e bona rrafsh i bona 100. 100 njerëz i kam mbyt, ja kam humb jetën e tyre. A ka për naj pendim për mua? Njeriu i dijes tha, Allahu të mëshiroft, tha, si po thu këtë llaf? Pa a ka kush që të nal mes teje dhe Allahut azze ve xhel? Po prej nga je ti? A ka kush që ka naj pengesë mes teje dhe Allahut kur pendohesh sinqerisht? Po prej nga je ti, tha, prej filan vendit? Vetëm se tha, Ti largohu prej vendit se je në vendin e kriminelëve. Është mësim që me kriminelët duhet m'u rujt edhe mos me nejt. Tha ti je në vendin e të këqijve. Largohu prej atij vendi e shko te një vend i mirë. Është atje një fshat. Atje janë njerëzit ibadetxhi dhe të mirë dhe pendohu Allahu azza wa jalla nëse pendohesh sinqerisht Allahu ta pranon. Dhe a di çka ndodhi? Pra shkoi fillimisht me marr dije, Kqyr tash si sjelli çfarë mrekullia, sjelli Allahu për shkak veç pse kërkoi dijen, edhe ndjeki fjalët e njeriut të dijes. Edhe shkoi ta po shkoi. Tu shku rrugës, erdh momenti me ndru jetë. Në gjysë rrugës. Edhe kur erdhi momenti me ndru jetë, erdhën meleket që i marrin shpirtat e njerëzve të këqij. Edhe erdhën meleket që i marrin shpirtat e njerëzve të mirë. Edhe ata të të këqijve, meleket thojshin kjo është për neve, se kjo është vrasës. Këta tjerë thojshin është për neve, të mirë. Për të mirë që ja marrin shpirtin meleket, që ja marrin shpirtin njerëzve të mirë. Thanë kjo është për neve, se kjo është pendu. Edhe ata, jo ky për neve, ja tjetri është për neve, Allahu e dërgoi një melek në formën e njeriut. Me tregu se edhe njeriu si qenie, sa, i, sa pozitë ka tek Allahu Azza wa Jall, e në veçanti kur bëhet i mirë. Edhe e dërgoi, ai kaloi pranë tha, çka jeni kap ju melek? Tha jena kap se ja unë m'ja marr shpirtin ja pala tjetër, që për qëtë arsye. Tha atëherë tha, unë po jau dha zgjidhjen. Cila është zgjidhja? Matne tha, prej fshatit ku u nis, për te fshati që po shkon, kah është më afër, kah është më afër, është nga qaja anë. Dhe Allahu Azza wa Jall është në transmetime të vërteta. Se Allahu Azza wa Jall Para se m'ja nis me mat këta melekt, hapësirën te vendi i mirë, dhe prej vendit ku po ndrroi jetë tek vendi i mirë, dhe prej vendit ku po ndrroi jetë te vendi i keq, Allahu Azza wa Jall i ka shpall tokës, ka bërë mrekullira në tokë, diçka të jashtëzakonshme krejt, i ka thonë oj tokë, afrohu pak, afrohu pak këtu nga vendi ku është nisur, dhe toka u tkurr, Edhe kur e matën melekët, dul që qenka më afër vendit të mirë. Dhe Allahu e fali dhe ja morën shpirtin melekët që i morën shpirtat e mirë. E pruna këtë ngjarje për çka? Me tregu se Allahu Azza wa Jall, atë shumë ja vlerësoi punën e tij, veprën e tij, rrugën e tij, Aq shumë e vlerësoi, e ajo ishte me shku te dija, me marrë dije dhe me hec sipas dijes, aq shumë ja vlerësoi Allahu këtë, saqë edhe tokës i shpalli që toka të tkurret për me kon pastaj m'u llogarit prej njerëzve të mirë. Çka tregon ky hadith? Ky hadith tregon për vlerën e madhe të njerëzve të dijes dhe vlerën e dijes dhe vlerën e atyre që ndjekin rrugën për në dije. Prandaj, Omar ibn Abdul Aziz që përmenda poshtë, i çoi ishte prijësi i besimtarëve për një kohë të shkurt. Edhe i çoi selam udhëheqësit të Himsit, si me thonë tash udhëheqësit të Prishtinës. Udhëheqësit të Himsit i çoi selam. Tha selam ki prej prijësit të besimtarëve Omar ibn Abdul Azizit. Ky është tabin, po edhe prijësi i besimtarëve. I tha ki selam, Shko në krejt qytetin tand, hallakat dhe shiko çdo njëri prej tyne që është dalë dhe ja ka nisë me marrë dije dhe ai është i interesum për dije, e rrin nëpër xhamia me marrë dije, me mësu, e me lexu, me studiu, a di çfarë këshille e dha? Hallakat ku të gjajsh, mbrenda qytetit tand, ia jep nga 100 dinar. Çdo njonit nga 100 dinar, po tjetër, edhe tjetër tha, mos i le ata me punu, por krejt çka kanë nevojë për jetën e tyre, ti hekja shpenzimet, për shkak se ata janë duke u mirur me dije. A di sa i bin 100 dinar? Nëse i, nëse i llogarit 100 dinar, që rrjedhin prej kohës të pejgamberit në kohën e Omer ibn Abdul Azizit, me parën e sotit i bjen përafërsisht një 27.000 euro m'ia dhonë. Çdo njanit veç që ka nisë rrugën e dijes, po kështu ai njeriu i dijes e vlerësonte dijen. Kështu ata të parët e vlerësojshin dijen dhe njerëzit e dijes, veç se ka nisë me marrë dije, e o e ka qit interes, harxhimet, hekja kejt shpenzimet, atij djali hekja kejt të atij qoftë grua apo djalë, hekja shpenzimet dhe në çdo njanit afro 27.000 euro të sotit, jepja, le t'i ka në kuletën e tij, në xhepin e tij, edhe shpenzimet hekja kejt. Pse kështu? Sepse ai e di këtë çfarë vlere. Por kështu të parët tonë kishtin njohuri se çfarë rëndësie ka dija. Prandaj ata u merrshin shumë. Prej tyne, uh, Ibn al-Mubareku, një prej të parëve tonë, që ka një, një 1200 vjet që ai, kur, kur ka ndru jetë, prej tash, përafërsisht, edhe E kishte një mësues, po ky ishte vetë dijetar, por i kishte ende gjallë mësusat e tij. Ata dijetarët që kishte marrë mësim prej tyne, prej tyre, prej tyne, Ebu Bekër, prej tyne ishte Ebu Bekër ibn Ajashi, një prej dijetarëve mësusave të tij. Edhe ndëgjoi, i shkoi zëri se Ebu Bekër ibn Ajashit, hoxhës tina, ja ka nis pak m'ju terë kuleta, Ja ka nis pak mos me pas të holla. E pastaj njerëzit ja nisën qyre t'i dhojna do pare, ama ana, ana përgjigje qysh po kena qef. Veç pse i kena ardh kësi zona Abdullah ibn Mubarekut, që Abdullah ibn Mubareku edhe ka nofkën Shejhul Islam, mësusi i Islamit krejt. A di çfarë ndodhi? I mori një 4000 dirhem të asoj kohës, i mori, i shtini në zarf, edhe ja çoi mësusit të vet, njeriut të dijes. Se ky e di këtë çfarë vlere ka dija, edhe njeriu i dijes, i ja çoi 4.000 dirhem të asoj kohe, që i bjen përafërsisht një 8-9.000 euro. I ja çoi në kuletë edhe i tha selam ki prej nxënësit tanë. Këtu po t'i dërgoj që mos të bëhen shkak njerëzit me të thonë që do pare për t'i dhonë, për t'i dhonë do pare veç përgjigjmu qysh pa kam qef une, por ti t'jesh ti t'jesh ai kryesori, ti përgjigjesh qysh ka thonë Allahu dhe pejgamberi alayhi as-salatu sallam. Prandaj Imam eh, Ahmed ibn al-Adhra'i kur ka thonë për me fol për dijetarët ka thonë al-waqi'atu fi ahli al-ilmi min kaba'ir dhunub. Ngaqë kjo ata të parët tonë, tha me bo me fol keq Për njerëzit e dijes, ata e dishin çfarë vlere ka njeriu i dijes. Thanë me bo me fol keq, për njeriun e dijes, thanë është prej mëkateve më të mëdhaja. Prej mëkateve më të mëdhaja, aq të mëdhaja, saqë Ibn Asakiri, një prej dijetarëve të tjerë, kur ka fol për këta njerëz ka thonë, "Wa man atlaqa lisanahu fil fil ulama bi thalbi." Kush prej njerëzve thot, Kush prej atyne e liron gjuhën e tij dhe flet keq për njerëzit e dijes, ibtalahu Allahu Teala qabla mautihi bi mauti al-qalbi, thot bile atë njeri Allahu ka me ndëshku që duke qenë gjallë para se me vdek, ka me bo me i vdek zemra e tij. Çka do me thonë me të vdek zemra? S'ki më ndjenja, s'ki shije ti për imanin, imani jot nuk vrehet më, nuk ki dashuri për ato që ka ardhur nga ana e Allahut dhe pejgamberit, pra bëhet si një zemër të vdekur. Pse? Veç pse ke fol keq për njerëzit e dijes. Dhe Ibn Asakiri kur flet, kjo të të kuptohet prej fjalës së Allahut kur Allahu ka thonë: "Fal yahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatan fitnatun aw yusibahum adhabun alim." Le të kenë kujdes ata njerëz që i thejnë urdhrat e mi. Se ata do t'i godet një një fitne, një sprovë e madhe, ose dënim i rëndë do t'i godet ata. E sprova e madhe tha është, kur flassh për njerëzit e dijes, Allahu të sprovon, ban që zemra jote me konë e vdekur, duke qenë gjallë ti. E lusmi Allahun azze ve xhel të na falë të na mëshiron. E lusmi Allahun azze ve xhel prej njerëzve të dijes të na bën. Lusmi Allahun azze ve xhel me njerëzit e dijes atje në xhenet të na takon. Lusmi Allahun azze ve xhel që Allahu muslimanëve të ju ndihmon kudo në botë që janë. E neve atje me pejgamberin në xhenet të na takon. Walhamdulillahi rabbil alamin.